i është referuar Kryeministri Kurti, tashmë është bërë super zajednicë. Ka kufi, ka krye qytet, ka institucione dhe ka, si të themi, dokumente që e mbështesin këtë pohem që po e them, ka të dhëna publike. Ne i kemi kërkuar që nga dita e parë, ne i kemi lënë në dorë gjykatën kushtetuese si referencë për asociacionin. Rrugës, dhe më thonë, rrugën ati loj entiteti ja ka shtruar vetë Kryeministri Kurti me marveshjen e Bruxellit apo Ohrit, sido që duam të referohemi. Marveshja në fjallë, përkatësisht në një shtatë, në mënyrë të qartë, në mënyrë eksplicite, fletë, për një autonomi teritoriale dhe politike të sërbëve në Kosovë. Ajo zajednica që i është referuar Kryeministri Kurti, tashmë është bërë super zajednicë. Ka kufi, ka krye qytetë, ka institucione. Dhe këto pasaporta, rrjedhimisht, janë produkt i asaj marveshje. Ne i kemi kërkuar Kryeministrit dhe ka, si të themi, dokumente që e mbështesin këtë pohem që po e them, ka të dhëna publike. Ne i kemi kërkuar që nga dita e parë, që të mirët seriosisht me procesin e dialogut, që ta shfrytëzoj një unitet të papar brenda familjes euroatlantike pas agresionit rus në Ukrainë, për të quar për para një marveshje finale gjithë përfshirëse, me njohjen reciproke në qendër. Dhe gjo, ne në Bruxelles, në procesin e dialogut, vetëm formalisht e kemi Serbinë për balë. Vetëm formalisht negociojmë. Pse vetëm formalisht? Në thelbë, ne negociojmë me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Njëjtë ka qenë në Rambuje, njëjtë ka qenë në Vjenë, njëjtë do duhet të ishte edhe sot në Bruxelles. Zënë Shtako, a është legjitime kjo, nëse ku zëjta quaj ankesa e Kurtit, që thotë që jo, ja keni lënë patatën e nxehtë në dorë dhe po e bën maksimumin nga ajo çfarë mund të nxirret? Jo, në fakt, ne kemi lënë në dorë gjykatën kushtetuese si referencë për asociacionin. I kemi lënë në dorë shkëmbimin e letrave me Mogherinin, që asociacioni si tillë nuk duhet të tejkaloj kompetencat për te asaj që parashe vendimi i gjykatës kushtetuese. Mirë po, Kryeministri Kurti ka refuzuar me kokëfortësi që të përfshihet seriozisht në dialog, nuk impresionohen liderët e Bashkimit Evropian as me fraza, as me poezi, as me citate, as me mediokritete pseudo-intelektuale, ata kërkojnë gjëra konkrete në tavolin. Kryeministri Kurti e ka nënvlefsuar procesin e dialogut, ka qenë arrogant, nuk është koordinuar në momente kritike, po saqërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe si rezultati saj, marveshja e vitit 2013, në të cilën, juftoj ta qitni në ekran, thuhet qartë që asociacioni duhet të bëhet ngjashëm me asociacionin që e kemi edhe sot aktuale.